Jeni lodhur, jeni mërzitur. Shumë, shumë. Edhe jeni mërzitur edhe jeni lodhur. Edhe jemi mërzitur edhe jemi lodhur. Përse? Po pse, po punove si, si... Leftaqi? Leftaqi, mani dhe neqi. Qa e duke bërë? Unë do jetë në qikë plejt ashtë i për gruri. Ja, për këtë do t'ju pjesë për pleun. Me qënë se dhe është sezoni tani, periuda që ju mbilë një tokat bujqësore. Si janë qmimet? Se ma ankojnë gjithmonë shumë në këto. Qmimet të larta janë. Të larta janë. Në si përbalojmë do të. Qëpar do mbjellë ashtë? Unë kam mbjellë grurë, kam mbjellë do të edhe në qikë plejt ashtë i dorën e dytë. Dhe pra edhe pse se përbaloni s'keni gjbani se duhet hanë? Po si jodhë në smerë fare. Në krasim me vitet e kaluara? Në krasim me vitet e të kaluara, këtë vitet e në qikë në pak. Në shuqy? Të themi realitetin. Ashtë, do me thamë vjeti ishte 100 e ca, këtë vitet është 70, 68, kështu shka. Shko, zonet e vollit është e papar për saj përket tokave bujqësore, prodhimtarin, qepa, patatja, të gjitha, fasulja, si ka qenë këtë vit? Fasulja është stoki. Shkojti nuk u shitë. Se pretenduan që i ki për më shumë, se me qmime që ishin kishin vatru me lërime, me nitratra, me këto së përbaloshin e i kërkuan sa më shtrejnë. Ato pasaj, si leverdisja atyre e fetningojme të mdhenjë, edhe mbetën stokë pasulet janë nga do, jo vetëm që ato, nga do këshu është. Tu jemi në tre? Tre. Dëgjë, në Zagradec që vetës. Në gjë pak. Qepa gjithmonë është hedhur në kanal nga ju, sepse nuk kishte treg. E, ka shkuar qepa 1600 lekë, ma? Tirana po. Po këtu? Këtu në 1000 jam, duke se është. Hajde një në korëzë të më një qepa. Me sa është korëzë? Se ti me sa është, Tirana di që është 1700 lekë. Po, Tirana haqë është. Se e shikojmë për televizorit. Po ju tani, ne ishë si në shkë më pak. Apo i shesin ata e fendikojnë? E fendikojnë dhe me ata, ata të mdhejnë, ata. Ata zëtrinë të atje kush janë, s'më thanë? Po, nga bitin s'ka janë. Pse s'më thanë mirë? S'ka në gjuarë, vëtë. Do veç ta marrësh intervjisë një. Vete, se kam shumë respekt për ju dhe volit. Jeni shumë të mirë, punë të mbare gjithë të mirat. Edhe më së mërzitë, se shiko, leku shkon e vjenë. Si do mërzitë e mirë. Leku shkon e vjenë. Shëndeti? Si jeni? Mirë me shëndet. Do në thua shë Ha, na i thuaj dhe fjallë, përse lekë s'kemi t'i japim njëjtë, jeti t'i japim fjallën. Ne, përse, përshara që. Dhe janë për këto tokat bujqësore që mbilni tani edhe këto plerat janë të shtrejnë t'ajnë qikë. Po të shtrejnë t'atë ditë. Se ne keni rritur qepo, në ka shkruar një mjështë që lekë kilja. Kush? Qepa. Po dim neve ne i prodhojmë vete, se dim... Qa ke prodhuar ti, qa të prodhosh të vit? Të vit të shumë kësmetë. Në të kaj që ushitë, në qatë bëndë? E, po të shina... Shëndet punë bërë. Ha, shëndet edhe. Ja të shkoj pak atje. Oke, kam ardhur në zonën e Devollit. Më kështë marrë mali të vija në këtë zonë. Më kështë marrë mali për të dëgjuar në që dialektin e tyre, për dëgjuar batutat, halet, normale dhe halet. Dhe... E di pëse ndjemi në Devollit në kam thënë shpesher, sepse këtu njerëzit janë të mirë, janë shumë të mirë. Dhe, jo pa qëllim, thashtë të futëm në këto tokat bujqësore, sepse tani është edhe periuda që mbilen këto toka dhe të shikoj me këto plerat kimik, e di që janë shumë të shtrenjta, po hajde, bëjmë një diskutim. Me shëndet, je lodhur? Jo, me. Pse s'me përshëndet apo s'me dëgjova? Ha, pa e donë dëgjova. Apo dhe që është kjo që po më fletë? Jo, me që ne. Ke dalë që në mëngjes? He. Që pari duke bërë? Pa ja pjesën.
kemi mbjell, ca qep udhër, gjallë këtë. Si këtë qep? E? Mos ne shis një shtrenjë, se janë shtrentuar. Aha. Shiko, shis si është zoti sa i madh. Ato po bënë për ta. Kur kishit ju, ishit në kanal se nuk ishisni dot. Tani, na, blini. Çfarë do? E po mirë mbart ju vej, po do ketë për tërë. Po bën për neve, për juve. Si mbaro? Po dalo se se blejmë do të kilen e qepës 1700 lekë, që po thua ti? Me sa e shite si vjetë? Po qëne me gua, po më përvej të mbjellë, më mbjellë. Nuk mbjellë këshu që të shetë? Jo, shumë, jo. Dhe me tam vetëm sa të hanë? Përvej të. I lodhurje, i mërzitur, ja? Jo, jo. I lumtur? Po përse do? Shko bra, ta që punojnë janë të lumtur, shi sa të lumtur jemi ne që punojmë. Ti shikosh të mërzitur gjithë ata që rinjë. Edhe juve punam barë t'ju vej. Faleminderit shumë. Ajo është zonja ta? Po. E, përse ju të devollit flisni? Poli me, po që nga do ka përzeno? Si ja, kush t'ka përzeno? Ja. U lodhe, u mërzita? Jo, më stja mërzita. Qa po ban? Po, kam të atë qep këtë, e do pashitu, po së për vete. Vetëm qep? Qep, patate. Qa rore ke dalë? Qa në mëngjes? Një mëngjes. Zdo ditë njëtën që bën? Vete, bën. Ske që farë bën ndrysha? Dhe me thani, ju prodhoni vetëm së nëzirë një vetë? Vete. Nuk keni shitur asgjë? Jo. Se nuk prodhoni që të shisni, apo nuk ja del me lek? Po, unë s'jam për të shitur, kam për vete. Edhe... Edhe unë të uroj punë të mbarë. Dhe je shumë e mirë. Rosh. Punë të mbarë. E mërin si e kisha? Nga si e kisha e mërin? Mir, jo, Almir. Almir, o Almir. Ti nga je këtu nga treni? Jo, jo, jam këtu hum, nga Bitinska. Po, ta të bashkë këta i keni ju? Ja, këtu ndajmë, në gjadja. Talim të rego, kështë sajtë qëfar për i bëndi? Pa e të të bëjtë që të jesë kur të vi ujtë, të argullë të kanale. Që për ujtë për vadit e këto nuk vuan? Do një ankes këshu për këta, këtë të bashkë i së këmi? Va, jo. A shë mire, këtë do votosh këtë radhë të këtë Po t'u ajo kotë këtë vëdojshë. Po në fshatë, qëfar probleme keni? Po qëfar probleme? Apo i zgjidhën ata me që janë për atë punën e... Qëfar zgjidhën ata? Po ku dim ne mëjnë e ja, unë... Ja, erda të... Bekë të të prashit këto. Oke, të uroj shëndete dhe gjithë të mjë. E, dhe juve mbare, shëndet në... Dhe shëndete dhe ne. Ja, shëndet... Po, e, për nga ja mund, vati. Nga të duke mund. Se di, pa nga. Do se të ta e jona, e nje e gjakun. E po, së të kam parë, pa. Së më ke parë mua, po unë shkoj në gjdo fshatë. E po, së të kam parë, dhe shi që... Jam e mirë këso. Jam e mirë. Skajgjë se bëhem i pisë. Pse, jo, morë se skajgjë. Dijë, në përgjithësi këta të devollit si janë si njërës? Pa, të mirë janë me njërës. Qa kanë të mirë, më ngrije, ko këndem të uaj ta manë, qëpar kanë të mirë? Pa, qërë Me gruan si shkon, ma thuaj që... Mirë me, mirë shkon. Qëpar grindemi? Po për arqemi, përshet, qërë do ndajmë ne të grindemi? Tokat! Tokat, e... Tokat, ja, punohat, je... Për mi, keni? Ke. I keni këtu apë e largua? Tirani ka me. Me Tirana. Po të pak të më ka nikur për njëtë më të mirë? Dhe e vendë shkollë, e një jem ka të më punoj në këshu ndërtim. Po, ku gjej. Vanë këte nga Greqia, cako. Greqia ka rënë, qa Greqia? Po. Mirë, punë të mbarë, Ika. Falemderit. Gjithashtu dhe ju shëndet të keni. Pra, e mbyllë me këta njërës, që i gjemë fare thjesht në këto tokat bujqësore, të cilët prodhojnë aqë sa mundet, për shembull, personat në fjalë prodhojnë vetëm për përdorim vetjak, nuk kanë mundësi që të prodhojnë aq shumë që edhe të shesin në treg, sepse, siç e dim, plerat kimike, organike, çfarë janë këto, janë shtrenjtuar dhe është e papërballueshme.
Shiko, nëse shikon gjithë pjesën e devollit, tokat janë të mbjella, të gjitha. Prandaj njën devollin për njërës punëtor, se s'lën tokë pa mbjell, prodhimet. O patatja, o fasulja, o qepa, o të gjitha. Çfarë hani ju janë nga këtu? I bëjmë disë lushnjës. Vazhdojmë të ecim në për fshatrat të tjera. Mjafton që unë jam devoll edhe nuk ndalem.